duar se djali tim da i po ikën. Hajde me usë bëja fikja, unë do të shkusë në thashtë, se më ke marrë djali. O, sa ka marrë gjë valbona, pa ndaj, ndaj e vjetë dhe gjeve të mretanotu në shtëpisë. Por e ka shdukur që atë dit ajo? Djali e shdukur, more. O shdukur që atë dit djali që në thane ikë një shkoni për këtë bebe. Unë nuk i kam bërë asnjë gjë, atë djali. Jo atë djali pas si njeriu në të botë s'kanë, si kam bërë asnjë të keq. Si që shikoni, rruga për të mbritur në fshatin Topojan është shumë e vështirë, një infrastruktur e të mërshme, ku është e vështirë të kalohet në këmp e jo më në makinë. Jemi pranë vendit të fundit, ku ka humbur gjurmët Arnold Shkozaj dhe do mundohemi të mësojmë më shumë se cili është misteri që fshihet pas zhdukjes së këtij të riu në fshatin Topojan të Gëlqyrës. O, zot i shkëlqim! Po si e mu? E, po fshat pa rrugë vetëm ju, mu. Si ka mu? Jemi fshati... Si ka lo? Me keq kur thonë. A i si në mirë, në shëndet. Në të vëklan emisioni unë i kosë për ta koka. Qo që me shëndet. Si e? Një, një shtetë. Kemi ardhur për rastin e djallit. Po? Të Arnoldit. Po? Të dëgjojmë dëshmin tuaj. Cila është e vërteta? Hatja rëfejmë aty në shpi. Zonja Fatusha e ke brënda? E kam, e kam. Nga i bijem këtej që mos prishim kopshtet. Apo t'i bijem rodull? Kalo, kalo. Ha? Se shumë e çuditshme të zhduket një person në këtë fshat kaq të izoluar. Mora, ajo është shumë e thjeshtë, po ka janë ca gjëra që çfarë fshihet pas? Që fshihen ka dorë. Dorë nga kush? Nga shteti, nga robi. Kush e ka dorën? Kemi arë për djallin, për Arnoldin. Po. Cila është e vërteta, është duke së ti? Të vëklanit. Vërteta e djallit tonë ka qenë 31 korik. Sepse ne na bëm për shtypje si mund të zhduke një 31 vjeçar. A është ka qenë djallit? Po, 31 ishte. Në një fshat ka qenë izoluar, ne me zi kemi arë, kemi lë makinën tutje. Ja po. Ta tregoj unë si ka qenë punë. Mund si shta shkëm mena, kemi një familje e urban që të gjitha, është jarë shumë më shumë. Pa, pa, pa. Ka qënë dit e djelë. Ky ka vajtur shkëqimi të këtë ndarë, të ka përgjëzimi që kellen makinën juve, ka
ka harqë një makina mërtinje, kësha lënë një koli sheqeru, një javë për para, edhe zbajt në atë ditë edhe i thasha atë shoferi, dilja të dalish kërqimje të amari, doli kjo e mori kolin e sheqeri dhe herdi tu, kipu në kalkë. Te varë i hasë, që po vinte buri tu, gjenë me fogona një a dy djem në afshati. Me fogona vini tu, në kërcyra vini për do pojan. Janë të zonës? Janë të Topojanit. Vini në Topojan, sepse janë vendalli këtu, po njëri rri në Angri, njëri ish menager i gurve në kërcyr. Nga këta. Ta kuan shkëqimin atje, u folën i qikë kështu me majtë buzës, edhe ikën me vratë. Po, që ato të thotë me majtë buzës? Nuk e di. Nuk e di. Një takim këshu që si përfaqësor për të thënë që e takuam. Në shabë është të takuar. Tete e gjusën. Në orën në tete e gjusën, do me thëmë... Ishi në këmba të avë me matë? Me marë me fugonë. Birese... Qa në gjyre fugonë? Barë. Po? Birese ata që ndronë edhe... Sa më nuk u shikojt a do të kush ishte brenda. Vetëm të përshëndetën pështu? Po po. U që ditë a pëse ikën. Kur edhe më shikojt, shikojt pasaj, për djarin në shtapi, 5 gruan e gjete kofshti. Fillon kërkonin garim, për kërkonin djarin si gjithnja që kemi këtu rotull, jo se ka ndodhur gjë. Këtu erda dje unë në vaj i tezës, këtë i shohi ajo, edhe kësha maca ushimi, a ishte me shereg ati ku dola unë. Baba Arnoldi? Po, mu lëshua këmë për kemë. Aty u këtu më rahuri. Rahuri? Të goditi me... Jo, nuk ku më afroha, kalova i ka unë. Edhe i ka me kalju, në thash, djallit në tha mua, qëndroni, tha. Po të qëndroni, tha është ishën tjera, tha. Se, në kine i senen, tha, nuk po nga bën punë. Policia këtyrës po nga bën punë. Policia Gjirokastrës, po ashtu, ne zdim ku të marim drejtim tani, o dha. Tani unë... Se po përleshin? Po përleshin për djallin. Për djallin. Për Arnoldin? Arnoldin. Se, apu... Ju jeni takuzuar, si takuzuar, familje? Takuzuar, si familje, po sidomos më shumë nga gruaja. Nga Valbona. Valbona dhe djali vogël. Do shkojmë ta takojmë ta japë edhe ajo versionet vërtetës, çfarë di ajo? Ajo i di të tëra, se mua faktikisht policia nuk më ka marr poshtë. Kam edhe që ka ardhur policia, prokuroria të tëra ashtu. Ktu nuk kalohet, do të zgjidhim rrugën tjetër, ha? E mban gjithkohës me vete? Gjithkohë. Pa spatën, majtë të shof pak? Spatën? Spata është mjeti jotë për të mbrojtur tani, ha? Ate... Nga gjdo loj sulmi i munqëm? Po, edhe një, kam e i shkopë, krabën e baktive. Ka ishtë rezikuar jeni? Po, po. Mere? Këtë se lëshoj ju, edhe ku fli. Jo. Po, po. Edhe në stanse kam djenë në malë, ati kam e dy të tila. Se cili djallë me ashtu. Ja te kesht, ja! Ja te kesht, ja! Ja te kesht, ja, ja, ja te kesht, ja! Ja të rriqen, ja te kesht, ja! Shikoj, ja! Ja te kesht, ja! Esh kriminele, o zoti palit! Ka marrë djallin e shkëqinit! Jo, ma jo, së të ka marrë asë i gjehën të ju! Jo! Djallin gjehën nga ke groposu vetë, fatushe! E të lumë! Gjehën djallin nga ke groposu vetë! Vinje, si qërë dhe sot e porta, më vinje dhe vatë të ti që të të hubi djallin! Brenda, më vinje, më hanje gurgullin! Po, s'ta ka marrë gjë Valbona, pa ndaj, ndaj e vjerë të dhe vjeve të më rezervatë në shtëpis. Se s'ti ka mbrasi gjë... O, në shtëpis kam hundu vje, ma më s'jelë. Do t'a nëzjerë është ja vash. Ta nëzjerë una? Do t'a nëzjerë është ti. Fare, nuk, s'ka që të nëzjerë? E, s'do t'a nëzjerë shfare fare, pa unë e di që... Unë e di që s'do t'a nëzjerë shfare fare. Po, s'ka që të nëzjerë? Po, unë e di që s'do t'a nëzjerë shfare fare. Do ta nxjerrësh fare fare këtu. Do ta nxjerrësh kriminele. Do ta nxjerrësh kriminele. Nuk isha këtu, isha aty ku ishte vendi. Po ti vajte, po avash, avash, avash. Avash, do vish. Do vish, do vish. Jo ti vash edhe një. E di. Era një çet si ty. Po di. E di unë që. Ikse po të bien, çfarë kërkoj nik. Ikse. Ja puna jote. Ja rrota të tua ti çfarë të tjerë ti. Vore vesh. E mua. Rrota të tua. E mi. E ku? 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 Të tjerë.
Kush më ka marr mani? Ti, ti, harrotë tua, ti edhe sot të tjerë. Unë se di këtë mani. Ata pushtë që më thosë se mati. Edhe harro vetë tente se je pushtë për vetë tente. Mora vesh. Si ma përshkruan Arnoldi? Arnoldi vetëm i kupton dhe të tëra vetëm që s'fiste me gojë. Gjusën fjallët. Që nuk se ndodhë Arnoldi? Ke kaluam temperaturë. Temperaturë? Në lodrat mirës. Që i vogël. Që i vogël. Unë e kam bajtë në kratë të djallë. Qa moshe ka kaluar temperaturë? Aji, ja kur kemi harë këtu në basë, nëndë mua... Në basë... Ora i vogël e meni në kratë. I vogël, i vogël, i vogël. Do më të regosh pak në i fotot Arnoldi. E 2-3 vjetës. Po që një vogëlja i kam këtu të djallit. Djali vogël. Mhm. Ja, ka qenë këtu. Kush është Arnoldi këtu? Ja këtu është ky. Ja këtu është djali. Mhm. Ja dhe këtu. Çfarë moshë është këtu? Ja 5 vjeç, 6. Në këtë moshë ka kaluar E ka kaluar me vogël, me vogël, me vogël. Po, ja dhe këtu prapë sikisht. Këtu jeni këtu në po, në të fshat, po, këtu, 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 në nga djali sikëm. Në nga djali sikëm edhe këtu. Pse sikët nga djali? Po nga djali se kishim hasën ashtu këtë makina, po nga i vejgjë kundja ndëja. Të linjen pa, por të nga nga jo. Ishte, ishte me i lirë po, këtu? Këtu. Ja, ja këtu tu nuk e pandi. Këtu është dy lezërit, e? Ja, këtu janë dyja, i po. Madhi dhe Gesti dhe Noldi. Dhe Noldi e. Këtu. E që va njerën të... Këtu ka... Kem pas... Të shkolla e plumave, për të ashtu për ishte i vogër, nuk ma pranuar në tërë. Kur të vërë 8 vjetë që do të asjelësh, më thaja drejtoresha. Në atë moment që u futë kjo brenda me gjithë djarë, ra telefoni asaj drejtoreshës atje, për ishte një do me madhe ajo, gjërërë, se ishte në ata telefona me receptorë. A i për në duar të gruas edhe vajti telefonit, vajti e rëmbeva atje, alë, alë. Ju e pas keni të janë shumë mirë, thaja drejtoreshës ata. Po ja këshu në disa rase i ka që ashtu i ta. Sa vjeqë është ta është 5 vjeqë, kur betë 8 vjeqë do të asilin këtu në shkollë. Që e në the 7 a pasaj? Pasaj, lasën me ato rëmuaj në the 7, në the 8. E dhe pasaj? Në avdikë në në muaj, pasaj pjaku në beti vetëm, pjaku jo s'kishte ka janë, e me fëmiru, ka kua, e pjaku jo së mu, pasaj, ngelëm pasaj. Si ka jetuar Arnoldi me ju? Shumë si ma përshkruan Arnoldi gjatë këtyre viteve nga mosha për ai do të përkujdesi, do të përkujdesi shumë të madhe. Unë Arnoldin e lanja, unë Arnoldin e qetnja. Unë Arnoldin e ndërronja si qili mirë, se nuk u hiqte rrobat vetë. Nuk ishte rrobat. Unë ja bënja të çës procese vetë.